Minuta gjysore para se me fillu këtë situata. Bota të bën alkoholiste si pas teje. Jo, me Benita shpira. Të pish, jo, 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 një pyetje di ti. Jo, të lutem. Të pish një dy gota të bën alkoholiste. Po si kam pi asnjë dy gota. S'pin alkohol Benita. Bravo! Cek kom qenë, edhe e di, pas pak jo, po, Jo, Se jam të thënë që tash unë është alkoholist, unë tash ka pi një Kush dy gota. që, veç pak, ju kërë ta lutem. Kush do? Rance! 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 Kush do që e ka dorë? Kush do që e ka dorë dhe e përmbyllim, si çështje. Kush Kush ka të pi? lutem. Të lutem di ti, unë të që ka pi. Rance! Rance! Ti jo se ke shfrytëzu, po ke deformu situatën, veç e me pas si drejt. Kjo është aftësia jote. Ke deformu çdo situatë që me dorë ti drejt, si të leson atë një farë një vjeçar, një moshkull keq, ani Unë nuk e kam shaj kush Benitën e keq se ka si pi një dy intereson. gota. Po si Nuk ka shaj pi? Beni kur pin Nuk alkohol. i ka pi. Po unë e pash Labinoti që po Nuk i ka shfrytëzonte pi. situatën. Që kishte hy pak në qik, kush do që e skalu Benita, dhe të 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 ishin profeta, Kemi për normal, Edhe argumenton me feministët. Shit's crazy. Ky po e shfrytëzonte situatën që të eskalonte Benitën, Uuuu! gota që kishte Se hy ka pak eskalu qik. sota? Alba nuk thash është keq. What the fuck? Dhe ku ka ardhë? Thash është e dehur. Dhe Alba nuk thash është alkoholizuar. Ej, di ku ka ardhë? Për një gotë vinë! Për një gotë vinë! E ke eskalu ti, e ke deformu dhe e ke eskalu ti. Lumi. Situatën, Rance! situatën e ka Lumbardhe. deformu Alba. Arsyeja pse nana e Benitës u ardh dy ditë ma vonë, ju ka thënë vetë alkoholi një ti. Ky Labinoti më qaj duhet. Ti, si ka pi dy gota, ti s'do t'i ka pi dhe kete kena po. E Boj, kot sikur ta do të mirë të përmen emrin. Kot boj. Jo një, jo dy. Për deri sa e fol, Mjafton. për deri sa arrin të e fol, bojnë kot si të mirë, jo një, jo dy. Mos fol. Aq egoiste, Për qa më fol? në gjendje, me deformu një situatë, me mbrojt me mund Që, bojnë kot si të mirë. Nga ajo situatë ishte ti e pi. Une nuk e ka përdor situatën, se nuk thash Ti ke përdorë ti ke eskalu. Ti ke përdorë ti eskalu. Benita se ka pi asnjë gote, kjo ka pari, Benita nuk u kone derën, kjo ka pi derën. E ka pi gjysë gote. Mami! Pesë ditë ma vonë, po Alba është një njeri që për me pas drejt, për me fitu një debat, për me fitu Të t'ja pari! deformon situatën, i kthen qysh do të vet, veç që me pas drejt. Si ka pi. Sipas teje është e dehur të pish një dy gota. Sipas teje me marrë në fshif shishen, para kamera. A i vjen që bëjë deon? Benita tha do Kush e ka marrë kam fshif shishen? Kush e ka marrë kam fshif shishen? Ti e mundu me ndjek videon. Ti e mundu me ndjek videon, Alba, veç Ja, s'muj pa dojnë. Benita tha Ti që ke sonte të situatën. pish gjashtë gota, unë e hoqa shishen dhe unë nuk e përmend që hoqa shishen. Rance! Rance! Unë shku kom dy dyra është mirë. Fjala, unë dua ta A je tu e një qa po thot, Benita ka dash dy gotë. Benita ke saru njëra pjesë. E ke Edhe sa jam kaq Në këtë moment s'ke të flet më. Nëse më bëj më të ka bën më të madhe, a tek je ka rihap debatin, më serios. E ki thonë një herë, Ka pi, edhe u kon qep, ja ku. A prap bot çka të nish, po mos jep shumë vëmendje kësaj. Që i vjen? Si kur hapjes këngëve që i tre. Benita mas kjo, kjo se pranon, edhe kur u thot Benita për Juana Kej, se do me dojë, ku se Prap e mendja e vëlla. Alba interesant kurrë nuk e pranon një herë. Po pro, ti e ke skalu debatin, ti e ke deformu, dhe ti ke u tri femna. Po, dhe ti është, kush e ke skalu, kush e ka... Që nis pin një gotë alkohol dhe kjo është fakt, sepse ka njerëz që pin 10 gota alkohol dhe nuk del, por është po i njëjti njeri që në bazë të gjendjes emocionale. Bravo, Labi! Pijet dikon alkoholi. Okej. Do me thonë, po e dikon e alkohol të kute. Po unë them që sa po kishte hyrë. Bravo, bravo! Dhe arsyeja që hoqa shishen ishte se ajo tha sonte do pi 5-6 gota. Ti ke hiq për efekt kamerash. Po What the Ti ke hiq për situatë, që ku fillon me Benitën, që na çfarë. Sepse unë 10 minuta e ke eskalu, e ke deformu dhe ke gjithë që i femna kesh. Yes! Po! Bro, mos e përmen hiq. Ai do me dali mirë. Ti gota ke paston për hajgare. Ti qesh e ke paston. Unë e maj men. Po dhe Ka paj lapi, jo Alba. Alba s'ka paj tu. Po Lea ma të ma prujoj për ti. Jo, jo, nuk e mbroj. Ma prujoj për. Oj, ma të të ka pi, po i ka ma la. Mos më bë të ftyrë. Mos më bë. O lap, që faj Alba? Jo, jo, me të ditë se ka bo lapi. E tani Alba.